Qeveria Shqiptare nën Akuzë, ndryshime në çmime të egër për lekë, populli goditet përsëri. Në fillim të vitit të ri, tronditja në rritjen e çmimeve në Shqipëri nuk ka qetësuar ndjenjat e qytetarëve, por ka shpallur një përmbytje të re të papërshtatshmërisë qeveritare. Ndryshimet drastike në treg kanë shpërfaqur një mungesë të dukshme të përkujdesjes dhe efikasitetit të qeverisë Rama, duke lënë qytetarët të ballafaqohen me një realitet të hidhur ekonomi. Sheshi Skënderbej, i njohur më parë për pamjen e tij grandioze dhe historike, është tani një shembull flagrant i dështimit të qeverisë për të kontrolluar dhe menaxhuar zhvillimet në tregun vendas. Këtu, çmimet e një pije janë shtrirë në nivele të njëjta me çmimet e një dark në një restorant luksos, duke shtuar peshën ekonomike për shumicën e qytetarëve. Bashkia dhe policia bashkiake duken të pafta të ndërmarrin hapa të nevojshëm për të frenuar këtë situatë. Prania e tyre në shesh nuk ka sjell asnjë ndryshim, duke lënë qytetarët të ndjehen të braktisur dhe pa mbrojtje nga autoritetet lokale. Mëtej, ndërsa çmimet rriten, mungesa e kujdesit të qeverisë për respektimin e rregullave dhe standardit të jetës së përditshme të qytetarëve është një tjetër faktor shqetësues. Mungesa e kuponëve tatimor dhe mosrespektimi i rregulloreve tregojnë për një paftësi alarmante të qeverisë për të siguruar që bizneset të respektojnë rregullat e lojës. Kjo nuk është vetëm një krizë ekonomike, por një shembull i qartë se qytetarët po paguajnë çmimin e një qeverie të paaftë dhe të larguar nga realiteti i tyre. Në një kohë kur nevojat e popullsisë janë të shumta dhe sfidat janë të mëdha, qeveria duhet të jetë në shërbim të qytetarëve dhe të mbrojë interesat e tyre, gjë që duket se po mungon në mënyrë të dukshme. Nëse nuk ndërmerren masa të menjëhershme për të ndryshuar këtë rrjedh, besimi dhe përkrahja ndaj qeverisë mund të bie edhe më shumë, duke lënë hapësirë për zhvillime negative të mëtejshme në vend.